أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا للظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد ابن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Të dashurë dhe nderuar vëllezër të pranishëm e këtij xhami, vazhdojmë me mësimet dhe porosit që i marrim nga libri Riyadu Salihin të Imam Neveviut rahimullahu taala, i cili në këtë libër ka përmbledhur ajete nga Kurani, fisnik dhe hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, me të cilat i ndriçon besimtarit rrugën drejt Allahut subhanahu wa taala. Sot me ndihmën dhe lejen e Allahut subhanahu wa taala vazhdojmë me hadithin 516. Që nga fillimi i librit ka Imam Nevevi rahimullahu taala thotë: Wan Abi Umamah Iyas ibn Thalabah al-Ansari al-Harithi radiyallahu anhu qal dhakara ashabu Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam yawman indahu ad-dunya fa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ala tasma'un ala tasma'un innal badhadata min al-iman إن البذاذة من الإيمان يعني أتقحل رواه أبو داود. ثوت أبو أمامة إياس ابن ثعلبة الأنصاري رضي الله عنه ندت بديدفة نبرانيت بيغاميري صلى الله عليه وسلم شوكت اتي أبرمندن دنيان اعتر بيغاميري صلى الله عليه وسلم ثا مدجاني ndërgjoni çka po ju them. Dijeni se modestia është prej imanit. Dijeni se modestia është prej imanit. Do thot jeta modeste e pa dhën pas luksit dhe pa qenë interesi kryekëput i tij në jetë, veshmbathja, dukja, do thot luku i tij, por ajo është pjesë e jetës e rëndomt, pa i dhondë një kujdes të veçantë dhe rëndësi të veçantë në jetën tonë. Sjell Imam Neveviu rahimullahu taala këtë hadith në këtë kapitull e jetës modeste që kishte ai sallallahu alaihi wasallam dhe shokët e tij. Dhe tregon një ndodhi që ka ndodhur në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, duke qenë bashkë në një ndejë dhe me xhiris, dhe kjo e nxjerr në shesh komunikimin që kanë pas sahabët me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe intervenimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam çdo herë që është dashur me intervenu dhe çdo herë që ka pas nevojë me shtu diçka. Dhe normalisht këto tubime dhe këto ndeja kanë qenë të veçanta, pasi që aty është zhvillue biseda dhe është shtjellu tema për të cilën është folë, duke i sqaru në detalet të gjitha pikat e rëndësishme të temës dhe bisedës që është zhvillu mes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe sahabëve. Gjithashtu e nxjerr në shesh do thotë çfarë nderimi kanë pas ata burra, sahabët, që kanë pas mundësi në mesin e vetë të kenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe të bisedojnë me te për të kërku sqarime për gjërat edhe më të thjeshta edhe më detale të një tematike dhe të një problematike me të cilën janë marë. Normalisht se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam zhvere që e ka pa se një temë është bo boshte të sahabët, nëse ka qenë vepër e mirë dhe kuptimi i sakt, e ka përkra atë dhe e ka motivu atë. Nëse ka qenë keq kuptim, ose dhe më thonë preokupim me gjërat përëndësishme, ka ndërhy dhe ka të regu gabimin që ndodhet në atë qështje. Gjithashtu, ky hadith flet për një qështje të rëndësishme që sët akoma është teme rëndësishme të një pjesë e madhe njerëzve. Njerëzit sot vishen me roba të shtrejnëta apo të veçanta
për t'ja bë muhabetin asaj, se kush çka vesh, kush me çka vishet. A është kjo me rëndësi në jetën njeriut, të vishesh ti me rroba veçanta, ose dhe dhe të shtrejta, nuk është çështje bazike në jetën njeriut kjo. Njeriun e bën njeri besimi që ka në zemër, dia që ka në mendje, dhe veprat që i ka në jetë. Këto janë bazike të zhvillimi njeriut. Besimi, dia dhe veprat. Pastaj si vishesh ti, edhe çka han e ku han, janë shumë të parënsishme. Edhe pse sot është bua e kundërta. Do thotë rjetet sociale, kush i shfleton, aty e merr vesh kush ku han dhe çka han. Aty e merr vesh kush shkon dhe kush etitet. Aty e merr vesh se kush si vishet dhe çka vesh. Aty e merr vesh do thotë kush dhe çfarë qefe ka dhe bën. Aty shumë rallë ndodhë që qohim na me çka e ushqim zemrën, qohim na me çka e ushqim mendjen, qohim na dhe thot me çka e mbushim jetën. Cilët janë ato veprimet të cilat dhe thot e shfaqin e nxjerrin në shesh atë që na e kemi mbrenda nesh, në zemrat dhe mendjet tona. Ajo është dhe thot shumë rallë e pranishme në rrjetet sociale. Kurse kjo e para, do më në ditën, natën, në mëngjes, në mbrëmje, në shumicën e rasteve, ajo dominon dhe ajo është bazike. E këtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka dashur ndryshoje atëherë edhe sot. Ti thon sahabeve, ndëgjoni çka po ju thon. Ndëgjoni me vëmendje. Dhe përsëritja e fjalës dëgjoni e ka mesazhin e vet pedagogjik. Do thot, po ju tregoj një sen që është shumë më e rëndësishme ajo që ju po folni. Kush çka vishet, kush çfarë fime vesh, kush si duket, kush sa elegancë ka. El bedhadhatu min el iman. Jeta modeste, kuptimi që mos me vesh, mos me qenë vazhdimisht preokupimi joti se si do të dukesh para tjerëve. Si ka me të vlerësue shijen tonë e tjerët. Me çfarë lluku dhe me çfarë duke kemi dalë para tjerëve. Përderisa njerëzit do të bëjnë preokupim tyre kryesor këtë, a kjo të regon se ata janë si përfajsor. Ata meren me gjera irrelevante, të parënsishme. Dhe këta njerëz nuk mund të bartin kauza. Dhe këta njerëz nuk mund të futen në procese të rënsishme të ndryshimit të gjendjes së ti, të familjes ti, vendit ti, poplit ti e kështu me radhë. Ai që meret me dukjen e jashtme, me aparencën, ai nuk ka kohë as vullnet për të marrë me brendësinë e tij, për të marrë me zemrën dhe shpirtin e tij ose mendjen dhe jetën e tij. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tentoi nëpërmes kësaj ndërhyrje të tregon se ej, mos u merrni me gjëra që me to lavdoheni dhe krenoheni. Mos u merrni tepër me gjëra që vaharxhojnë kohën në gjëra të pavlera, ose ju angazhojnë me gjëra si përfaqësore, por kujdesuni për zemrat tuaja, lidhni ato me Allahun subhanahu wa taala, se petku më i mirë të cilën mund ta vesh njeriu është petku i imanit. Petku më i mirë që mund ta vesh njeriu është petku i devotshmërisë. Andaj Allahu i mëdhenj Kur'an thot: "Wa libasu taqwa zalika khair." E petku i devotshmërisë kjo është më e mira. Andaj Allahu i madhrishëm, thot khudhu zinetekum inde kulli mesgjidin, wakulu, washrbu, wala tusrifu, innehu la juhibbu lë musrifin, merë një historit e juaj kërë shkoni në gjami. Dhe thot me rëndësi është që ti të kesh elegancë atë kur delë para madhrisë Allahu subhanahu wa ta'ala. E së është me rëndësi se si duke është pasaj para tjerëve. Për dalim pasaj që është sot, njerëzit shumë ma te për kujdesin se si do të duken kur dalin takim me ministrin, ose kur dalin takim me një biznismen, ose kur dalin takim me një femër, edhe nuk e kanë këtë vëmendje dhe këtë kujdes, kur dalin takim me Rabbul Aleminin,
me Allahun subhanahu wa ta'ala. Ulemat, kër e kanë përpunu këtë hadith dhe janë dalë në të, i kanë gjerë disa mësime dhe porosit të cilat janë të rëndësishme në edukimin tonë dhe mbushjen e mendjeve dhe zemrave tona me dije dhe kuptime. Për tyre, është që obligimi hoxhallarve edhe i thirrësve edhe besimtarve aktiv që të shoqërojnë të vërtetat besimtarve. Sot të gjithë ne jemi dëshmitar se në botë ka me miliarda jo musliman. Po edhe mbrenda muslimanve ka me miliona njerëz që u mungojnë informata mbi Islamin. Po mos e qojmë larg mbrenda familjeve tona dhe mbrenda rrethëve ku na jetojmë dhe gravitojmë, kemi shumë njerëz të cilët ose nuk e njohin mirë Islamin, ose u mungon vullneti për të zbatuar ato rregullat e rëndësishme të Islamit. Ngjelet detyra jona si hoxhallar, edhe detyra çdo muslimanit që të punon dijet e Islamit, rregullat e fes të ashërojnë njerëzve. Për t'ua bërë të qartë atyre se jeta me Islam është shumë më e mirë se jeta pa Islam. Për më bërë të qartë atyre se jeta me abdest është shumë më e mirë se jeta pa abdest. Se jeta me namaz është pa krahasim më e mirë se jeta pa namaz. Se respekti dhe sjella ndaj prindërve është qerc i suksesit në jetën e një individit. Të gjitha mejdanët, ndesh mejdanin e ilmit, dijes, ndesh mejdanin e punës, ndesh mejdanin e karrierës, e zhvillimit profesional, e suksesit tregti, e bereqetit dhe suksesit në punë tjera, kudo qoftë, bamirësia ndaj prindërve është adhurim gjigant madhështor dhe është qerc i suksesit. E qëndrimi larg harameve është ajo që t'jep siguri edhe rahati, t'jep bereqet edhe t'jep jetgjatësi për dallim prej përlyerjes e ndotjes me haram, siç ndodh për shembull jo rastisht, po ndodhin para 2 muaje u plagosën para një bastore. Par mbrëm ose djem herët në mëngjes u vran të pas domotek një bastore. Tek një vend, tek një kazino apo vend ku duhet kumar. Për me e kuptue njerëzit se kumari nuk është bërë rastisht haram prej Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe se vizita atyre vendeve, qofshin ato bastore të thjeshta apo kazino të ndërlikume, vijimi, vizita, qëndrimi aty dhe për rreth, cilin kobe dhe cilin fatkeqësi. Dhe është haram me qëndru aty, është haram me punu aty, është haram me dhonë me qera ato vende, njerëzve dhe më të i përdorin për kësi loj qëllimesh. Dhe qëndrimi lartë tyre është nderë, qëndrimi lartë tyre është menquri, qëndrimi lartë tyre është kontribut për të mbrojt zhvillimin e një individi, e rinje e një popull e kështu më radhë. Mirë po, kur na heshtim, e keqa e merë dhenë. Kur na heshtim, për hapët e keqja, siç për hapët zjarmi në kashtën e thatë. Kur ne i shohim këto fenomene dhe nuk intervenojmë, dhe nuk reagojmë, dhe nuk shkruajmë në rrjetet sociale, secili prej neve që e ka një adresë të vetë në rrjetet sociale, edhe kur ndodhin këto dukurit e këqija, na heshtim, e kur kush nuk e bën një fushat kundër kësaj, e nuk e thot një laft të mirë, të urtë kundër kësaj, e nuk e poston një ligjërat apo një qëndrim të hoxhallarëve kundër këtyre fenomeneve, mos u habit nëse pas pak ditëve, pas shkurt kohës, e njëti problem të shfaqet edhe familjen tonë. Te ti, apo te vllavi jot, te familja jota, apo te miqes tan, te ti, apo te djemt e tezës, apo të hallës tonë, djemt e dajës, apo të miqes tan, sepse të janë fenomene shoqërore, nuk kufizohen në një grup të caktuar të njerëzve. Nëse na heshtim dhe nuk intervenojmë, nëse na heshtim dhe nuk flasim, nëse na heshtim dhe nuk i kundërshtojmë ato dhe refuzojmë, shumë shpejt ato kanë marrë edhe tek ne, edhe na do të jemi viktimat e këtyre fenomeneve negative. Andaj Allahu i madhrishëm ja shpalli Kur'anin pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe bëri obligim të ashqaron të vërtetë njerëzve.
وَاَنْزَلْنَا اِلَيْكَ ذِكْرًا لِتُبَيِّنِ لِنَاسِ مَا نُزِلَ اِلَيْهِمْ وَلَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ. Dhe transmitëm ne ti Kur'anin, që ti t'ju asqërosh njerëzve Kur'anin dhe kuptimet e tija, ndoshta njerëzit logjikojnë edhe mendojnë. En-Nahl ajeti 44 dhe thotë Allahu subhanahu wa ta'ala, ja juha rrasulu, belligh ma unzile i leke mi rabbika, wa in lem tef'al fema bellegta risalatahu. O i dërguar i Allahut, kumtoje për cjele porosin e Zotit Dhul Gjelal, e nëse nuk e bën këtë gjënti, nuk e ke qunë vend amanetit. Ashtu si kusë Allahu i madhërishëm, e urdhnoj për nga merin sër Allahu a.s. të për cjel, të kumton, dhe të del dhe të athët njerëzve, atë që Allahu a ka shpallë. Dhe nëse nuk e kryin këtë detyr dhe amanet, atëra e mbetit borxhli para Allahut dhe mbetit borxhli para njerëzve. Të njëjtën situatë jemi edhe ne hoxhallarët. Edhe të gjithë besimtarët që e kanë njoft fen dhe janë krenarë që janë musliman dhe duan të shërbejnë islamin. Të mësojnë fen dhe pase atë që e mësojnë të apërcjellin njerëzve. Dhe në këtë rrugë, mos kenë frikë nga askush. Sepse në ajetin tjetër Allahu thotë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, wallahu ya'simuka minan nas, sa Allahu është ai që të mbron prej njerëzve. Edhe ka ndodhur historinë e njerëzimit, që shumë pejgamber Zotit kur u çun kom, mi përcjell porositë e Zotit tek njerëzit, u çun njerëzit kundër aty nga. I sankcionun, i kundërshtun, i bojkotun, i kërcënun, madje edhe i vran e i burgosën e kështu më radhë, por ata nuk u ndalen nga përcjellja e porosive të Zotit dhe përcjellja e kuptimeve dhe mesazheve që Allahu i madhëshëm tentoi t'u dërgon njerëzve. Andaj, thënë dietarët, bota mbar ka shumë nevojë për të kuptuar të vërtetat që i ka sjellë Islami. Në rrafshin e besimit, në rrafshin e adhurimeve, në rrafshin e marrëdhënieve ndërnjerëzore, në rrafshin e kulturës dhe moralit, e kështu me radhë. Këto të vërteta që i ka sjellë Islami janë të dobishme për njerëzimin. Dhe veprimi sipas tyre i sjellin njerëzimit mirësi të mëdha të shumta dhe e mbrojnë atë nga shumë dame dhe pasoja negative që mund t'i sjellin të këqijat që përhapen në një shoqëri. Do të bota sot edhe ka me vazhduar me pas nevojë të madhe për ofertën e Islamit. Përgjësia e madhe është e kujt? E jona si musliman. Në dy forma. E para, modelin që ofrojmë ne. A jemi na modeli i plot i Islamit, që edhe pa fol ne, të tjerët na lakmojnë, e para, edhe dyta sa na realisht e i përcjelli mesajet e Islamit me fjalët e tona. Sa na jemi krenar me Islamin dhe me plot krenari e ofrojmë Islamin si alternativ dhe si dhe thotë zgjidhje tjetër e dobishme dhe e sakt për njerëzimin. Ashtu siç e shkroi Murat Hofmani, rahmeti pa shpirti, një gjerman i cili u bë musliman dhe takimet e para të Islamit i kishte me një shqiptar, duke qenë si diplomat në Beograd, e pastaj u bë musliman duke qenë si diplomat gjerman në Maroko, e shkruajti një libër dhe e quajti Islami si alternativë. Atë Islami si ofertë dhe zgjidhje ofruar njerëzimit mbar për balë zgjidhjeve dhe ofertave tjera që i ka njerëzimi prej filozofive të ndryshme. E shkoj këtë libër Murat Hofmani për mi tregue botës perëndimore si perëndimorëve si gjerman se shumicën e problemeve që i ka shoqëria dhe bota sot zgjidhjen e tyre e ka në Islam. Dhe ne si musliman duhet me vazhdu me përcjell këtë mesazh o njerës edhe në brenda familjes edhe jashtë. Me shembullin e fundit që përmenda punën e bastorëve dhe kazinove që përhapen në çdo cep të mahallave tona dhe na rrim indiferent dhe shujim dhe nuk e bëjmë top temë dhe nuk kundështojmë atë, nesër kur të na ndodhë që dikush për familjes tonë do të infektohet me këtë virusin e bastorëve dhe të komarit edhe shkon pasuria dhe humbet bereqeti i punëve tona, atëherë kot që ankohosh edhe kot që rënkon
e kotë që dele e bonë zhurë, sepse kjo të regon e para, do thot egoizmin tanë, e dyta, cekësin e të kuptuarit tanë, se prite derisa erdhë e keqet e shpia jote, e nuk reagove se ishte e keqet dhe më thonë pak më lartë. Andaj, kjo është obligimi joni, që na të vazhdojmë, të përcjellim porosinë e islamit tek njerëzit që i njohim dhe që nuk i njohim, dhe të bëhemi modeli i mirë, të cilin ata do të ndjekin jetën e tyre dhe me këtë ta përhapim mirësinë e kësaj feje anën ban botës. Allahu i madhreshëm e tregon qartë qëllimin e dërgimit pejgamberëve kur thotë rusulen mubashirin wa mundhirin li alla yakuna lin nasi ala Allah hujjatun ba'da rusul, kemi dërguar pejgamber të cilët i përgëzojnë besimtarët që i zbatojnë urdhat e Zotit dhe u tërheqin vërejtjen atyre që u kthejnë shpinën udhëzimeve të Zotit dhe që të jenë argument para njerëzve ditën kur dalim para Allahu subhanahu wa taala. Gjithashtu, prej mësimeve dhe porositive që dalin, përsëritja e çështjeve ose fjalëve për ta zgjuar vëmendjen e njerëzve. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur filluan të flasin njerëzit për çështjet e dunjas, tha ala tasmaun, ala tasmaun, më ndëgjoni, dëgjoni çka po ju them. Hapi vesh, hapi zemrën, hapi mendjen, se kjo që va them, ndoshta është e shkurt, por është domethënëse. Ndoshta, do thotë, për ty është e qartë, por ka porosi thella mbrenda saj që ti duhet nalësh, ti nxjerrësh ato. Innal badhadhata min al-iman, innal badhadhata min al-iman, se modestia dhe jeta modeste është prej imanit. Do thotë, përsëritja e fjalëve në komunikimin me njerëz e ka peshë dhe rëndësinë e saj, sepse në përmes përsëritjes duam të themi njerëzimit, këtu ndalë, këtu hape mendjen, këtu zgjo vëmendjen, këtu zgjo interesimin tanë, sepse kjo çështje, kjo temë nuk është sipërfaqësore, nuk është keleshko, e ka peshën dhe rëndësinë e vetë. Kështu e ka përdorë edhe Kurani. Allahu i madhërishëm në shumë ajete i përsërit disa ajete, dhe dhëtë për të potencue kuptimin dhe mesajin e tyra. Për shemull, kella, idha duket il ardu dëkka, asesi, atëra, kur të dridhe toka me dridhje të plot. Ose thot, hejhate, lima tu adun, vaj për ju, vaj për ju, nga e që u është premtu. Andethën ulemat, për sëritja e ajeteve në Kur'anin fisnik, apo përsëritja e emrave të Zotit, apo tregimeve të ndryshme, janë për me dhonë rëndësin në ato çështje, dhe për me zgju zemën e njeriut që të ndalët dhe të merë mësimet dhe porosit nga to ajete. Dhe përsëritja e tyre, do të i potencion ato dhe i gëdhenë në kujtesën individuale dhe atë kolektive të njerëzimit, duke i nxit ata në shtimin e imanit dhe veprave të mira, duke ua të rejqë vërejtjen nga kufri dhe mëkatet, dhe kështu duke bë ndryshimin tek njerëzit. Edhe ne, edhe si agjallar, edhe si gjemat, duhet vazhdimisht mbrenda familjeve tona, gjematit tonë, rrethëve tona, ti përsërisim disa tema vazhdimisht që të ngelin ato të gëdhendura në kujtesën tonë. Si që kena përmenë shpesherë në për këto dersit tona të sabahut, janë disa çështje që mbrenda 10 viteve, ndoshta ka ardhë edhe janë përsërit 5 herë, 7 herë, 10 herë, po ato pika që janë përsërit ma shumë herë, mbrenda këtyre derseve, ato kanë me me të kujtes gjatë kohë. Ato që janë përmend vetëm një herë, ndoshta i kemi majt mend për një kohë shkurt, por me kalimin e kohës ato janë haru dhe i kemi, dhe më thonë, lanë pas dore. Gjithashtu, premësime dhe porosive që dalin nga ky hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është që të jemi të matur dhe ekonomik në dëshirat dhe pasionet tona. Të gjithë ne kemi qefe, të gjithë ne kemi dëshira, të gjithë ne kemi merake. Mirë po, a gjëre që nefsi jonë ka dëshirë, e vetja jonë ka merak, e jeta jonë ka qefe, duhet t'ja plosim ato dëshira, merake dhe qefe.
apo duhet të jemi të vëmendshëm dhe të kujdesshëm që të jemi të matur dhe të kryejmë një zhvillim të jetës sonë që as të ngulfatim çdo dëshirë tonë, po as të ja përmbushim çdo qef vetes sonë. Ajo që na mëson Islami është të jemi të matur. Nuk prish punë, me ja përmbush dëshirat dhe qefet vetes tonë do njëherë. Mirë po, nuk duhet me qenë gala jonë kryesore, ku kina me hangë, që kina me vesh, ku kina me shku me voqef, si që ndodhë fatkesisht me një pjesë të madhe të rive dhe të rejave tona. Prokupimi tyre, ku janë shkollë të mesme, ma me qef dhe vullnet, meren me eskurzionet dhe shëtitit të tyre se sa, me librat edhe mësimit të tyre. Edhe në fakultet ndodhe njëta. Momentet e ahengut, e dëfrimit, e shëtitjes, e muhabeteve të ndryshme, janë momente më të rëndësishme në jetën e zhvillimit studimor të tyre, sesa lezimi i ndonjë libri të rëndësishëm, dhe nxjerrja e ndonjë mesajit të madhë prej librave, prej profesorve, prej komunikimit dhe zhvillimit, dhe dhe si student, apo si nxënës në shkollat dhe fakultetet e tyre. Edhe kjo të regon se, realisht, me të vërtetë të na, mungon ajo baraspesha dhe balansi mes përmbushjes e dëshira dhe qeve tomën që është pjesë e jetës, edhe asaj që është qëllim, edhe është kauz, edhe ajo që realisht e prodhon kualitetin e tonë si individ dhe kualitetin tonë si shoqëri. Allahu subhanahu wa ta'ala mundohet që në përmes Kur'anit edhe sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ta kryon këtë maturi edhe këtë ekonomizim edhe këtë baraspesh në jetën e besimtarit. Dhe thot Allahu subhanahu wa ta'ala wala tamudanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahratul hayatid dunya linaftinahum fihi wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Mos e zgjat shikimin tan drejt asaj që me to i kënaqim part e ndryshme në lulet e jetës së kësaj dynjaje për t'i sprovuar ato me to e dije se furnizimi i Zotit tan është më i mirë edhe më i përhershëm. Taha ajeti 131. Pra Allahu i madhrishëm i drejtohet kujt? Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, i cili ka jetu jetë modeste, jetë me baraspesh qëllqyeshme mes dëshirave qefet të tia dhe qëllime dhe kauzës të ti. Po, ajtu e vazhdu jetën e ti modeste, dikush për rreth ka bo qef, dikush për rreth dhe dhët i ka përmbush vetës dëshirat edhe saltanatet e tia. E i thëtë Allahu dhujerat Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, mos e zgjat i shikimin e shohësh se si kënaqen njerëzit me mirësit e kësaj bote, me kënaqësit e kësaj bote. Pse? Sepse këto kënaqësi që Allahu ja ka mundësu njerëzve, ato janë sprov, ato janë kurthe, ato janë momente që ndoshta ti kënaqesh në to, nëse haron se ky moment është për Allahut, dhe se kërkon falëndrim tek Allahu, dhe se duhet ti përmbash rregullave të Allahut, ajo kënaqësi qëndrohet çka? Qëndrohet në vuajtje dhe keqardhje për ty. Sa e sa njerëz shkojnë me u kënaq me haram, shkojnë me u kënaq të haru Allahun, shkojnë me u kënaq pa i kry obligimin dhe Allahut, shkojnë me u kënaq pa e falëndru Allahun për ato të mira, e ajo kënaqësi u qëndrohet në gazep, ajo kënaqësi u qëndrohet në ndëshkim, ajo kënaqësi fundi i saj është i hedh, fundi i saj është mjerim, fundi sa është vutje. Shumë raste kemi, tash për tash në kujtohet rasti para shumë viteve të njënit prej pasanikve të mëdhej të Tiranës, Shqipërisë, i cili pas e kalon një mbrëmje të si pas njerëzimit të me kënaqësi dhe përmbushje dëshirave të tia, duke u kthy nga ajo mbrëmje e kënaqësisë si pas tyre, vjen me automobilin e tij, veturën e tij shumë të shtrenjtë, e futet në një prej kanaleve të qytetit të Tiranës edhe mbytet aty. Ai ka menu se ajo natë është e paharrueshme për te, se ajo natë dhe kënaqësi që ka dhonë janë nuk i përjeton kush në botë. Mundësi që i ka pas ai
kanë qenë të veçanta dhe të ralla, mirë po ka haru se ajo natë mund tjetë e fundit për te. Ajo natë mund tjetë dhe më thonë ndarja e ti për kësaj vote, dhe normalisht për mundimi ti me qenë një keqë dhe ashtu ndodhi, ajo duke mendu se ka kalu natër matë me njëtën e ti, ndodhë që ajo ka qenë fundi jetës e ti dhe e përfundon njëtën e ti formën matë keqë të mundshme, e kësi rase dhe shemë ki për plotë, se do në me lezu e pak ma shumë, edhe i për me i për cilë ndodhi që ndodhi në botë, e kupton se nuk ka dit, e nuk ka natë që dikush e përfundon jetën e ti në formë poshtruese, në formë të keqe, në formë ofenduese për te, edhe ngejtë të shembul i keq për të tjere që janë, për të tjere që normalisht kalojnë shumë njërës pranë këtyre psime dhe mesajeve dhe nuk ndalën të marim psimet kryesore. Andaj, ulemat mas vazhdimisht janë mundu që të përcilin këtë mesaj. Të jemi të matur në jetën tonë, të bëjmë balansin e duhur në zhvillimin tonë. Tregon Abdullah ibn Mubarak, rahimullahu ta'ala, nga Musab ibn Saadi, i cili thotë se nana e besimtarve, Hafsa e bija e Omer Khattabit, radiallahu anhum e gjmein, i ka thonë Omerit, radiallahu anhum, Ela telbis thoben lejinen min thobike. Pse nuk vesh teshat bukura për atyre që i ki? E të hash ushqim të kanëshëm për pasuris që ki. Allahu dhu gjelal t'i ka qelë dyrt e tokës. Ka dhonë bereqen pasuri. Ki nevoj ti me ishiju ato kënasi dhe mesi që ka dhonë Allahu subhanahu wa ta'ala, duke të tentue me andryshue jetën e vështirë që e bënd të Omer radhiallahu anhu me të gjitha këto të mira që e kishte, me gjithë këtë pasurit madhe që e kishte, e Omeri radhiallahu anhu, dhe dhët ishte ai cili e kundështon të këtë insistim të vajzës së vetë për me tu jetë luksoze, duke insistu në jetë modeste dhe duke dhonë shembullin e një burri i cili është i pasun me pasurit madhe, por që nuk zhytet në pasurin e ti dhe nuk mendon se knatësia e epsheve të tia dhe përmbushja e dëshirave me rakeve të tia, është ajo që e përnasia ti në jetë, për përkundazi shërbimi i kauzës dhe shërbimi i besimtarve në përcjellin e të mirave zotit të kata, është ajo që e përnasia të vërtet. Thot Hasan Basriu, rahimullahu ta'ala, Wallahi, edrektu akwamen, lau sha e hadum, en jahu dhe hadhe l'mali min hilli, e khadhu, pasha Allahum, kam të kubura, që me pas desh me bo miliona në halal kishin bo, por, edhe kur ju thuesht atyve, pëse se mirë në izin e tu i prej dunjas, ata thonin, inna la nëkësha, inna la nëkësha, enjekune akdhuhu, fesadën li kulubina, kemi frikë se nëse e shtojmë pasurin, në prishën zemrat. Wa drektu akwamen, la e frahune bishemi në dunja e tehu, wa la e asuna la shenë min hum fatehum, dhe kam të kubura që kur së mërzit e shenë, nëse u hitë u hupke, ose i humbe shtatymve, dhe një shans e kësa i dynjaje. Dhe kur nuk mërzit e shenë, dhe më dhonë, kur nuk zoheshen nësë u jetë, u vjen dhe një pasuri e kësaj bote, dhe kur nuk mërzit e shenë, nësë u ikë diçka për të mirave të kësaj bote. Nuk ndryshoj e zemrë e tëra. A fitun diçka, a hombën diçka, për të është këtë njëtë. Gëzoheshen, kur eshtojnë në adhurimin, dhe mërzit e shenë, kur u ikëshin adhurimet dhe kënësia Allahut, subhanahu wa ta'ala. Normalisht se porosit dhe mesajë që gjarin nga kjo adith janë të shumëta, ngellet detyrë dhe obligimi besimtarve të lezojnë këto hadithe dhe komentin ulemave rëthkënve, që për të kuptuar dhe më thonë në formën matë mjetë të mundshme thelësit e këtyre porosive të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe ndryshimin që duhet të bëjnë të tyre, dhe porosia e fundit është se duhet të solidarizohemi me njerëzit vazhdimisht, të kemi gale atyre, të ndihmojmë atyre me përmisimin e kuptimeve të tyre, korrigjimin e keqkuptimeve të tyre dhe normalisht do thotë në kujdesin dhe dëmshurinë dhe ngushëllimin që duhet t'japim njerëzit në momentet e vështira dhe problematike në jetën e tyre. Elusim Allahut në ebrijet e dobishme dhe vepra të mirat, në epsinqeret në fjarë dhe vepra, dhe ashtu sikur që na ka bashkuar në këtë xhami për të mësuar diçka prej haditheve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Allahu na bashkoft me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam xhenet el firdaus, wallahu taala alim, sallallahu ala muhammedin wa akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin.